krah, as investimeve në rrjetin e ujësjellësit që pritet të vihet në funksion shumë shpejt, të tjera ndërhyrje në infrastruktur duke se do nisin gjatë kësaj periudhe në njësinë administrative rrethina në bashkinë Shkodër. Përmirësimi i infrastrukturës mbetet në fokusin e bashkisë Shkodër, ku shumë shpejt pritet të nisin dhe investimet në njësinë administrative rrethina, ku një prej segmenteve më problematike, e cila pritet të rikonstruktohet, është edhe rruga pranë Varrezave. Në njësinë administrative rrethina presin së shpejti të shtrohen dy rrugë të reja të mëdha. Një rrugë është në shtëpi të vjetër dhe në një rrugë tjetër në fshatin Golim. Presim që të bëjmë edhe riparimet e rrugëve disa për rrugëve kryesore në fshatat kryesore dhe pastrimin e disa kanaleve edhe rrugëve nga ferrat dhe mbetjet. Rrugët e Varrezat e qytetit pritet së shpejti së bashmi këtë rrugë në shtëpi. Prit e Varrezat e qytetit deri në shtëpi të ri në lidhje me autostradën e Koplikut. Presim nga fondi zhvillimit që të implementojmë projektin që kemi fituar. Dy rrugët që do rikonstruktohen janë Toti Gërmeni dhe Uttari, një prej segmenteve më të amortizuara në njësinë rrethina. Këto akse janë me gjatësi 3.4 km dhe lidhin fshatat Shtoj i Ri, Grut dhe Golem. Investimet po bëhen nga Bashkia Shkodër në bashkëpunim me Fondin e Zhvillimit.